Në sallën e shtabit të rajonit numër 1, të mbushur plot e për plot me simpatizantë të Partisë Demokratike, të rinj dhe të reja demokrat dhe jo vetëm, antar dhe kontributor të Partisë ndër vite, është prezantuar kandidatja për deputete e Partisë Demokratike për qarkun Vlorë, Alta Azizia Luci. Në fjalën e tij, drejtuesi politik i qarkut të Vlorës për Partinë Demokratike, Bujar Leskaj, duke i quajtur rajonin numër 1 si simbol të Partisë Demokratike, e ka quajtur kandidaten Alta Azizia Luci si të durën për të përfaqësuar këtë rajon kaq me rëndësi. Për ne është i rëndësishëm kandidati që paraqesim në rajonin 1. Në një farë kuptimi, rajoni 1 është rajon simbol për Partinë Demokratike. Është rajon simbol për Partinë Demokratike qysh nga themelimi i saj dhe në momentet kritike të Partisë Demokratike. Qoftë në vitin 1997, qoftë në atë proces ku PD-ja u ringjall si Feniksi në ajri 97-2005 që i dhan fitore në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë, apo në veçanti dhe në vitin 2021, e mëtej në procesin e vështirë, proces shumë i vështirë për një parti në opozit, si që ishte procesi i rithemelimit. Drejtuesi politik i qarkut, Leskaj, thos se nga Vlora, Partia Demokratike do ta nisë me rikthimin në identitet të sheshit të Flamurit. Bujar Leskaj shpalos edhe projektin e menduar nga PD për të realizuar në sheshin e të gjithë shqiptarëve. Aja nga do ta fillojmë nesër do jetë rikthimi në identitet i sheshit të Flamurit si simbol kombëtar. Sheshi i Flamurit nuk është simbol vetëm i Vlorës, është simbol i Shqipërisë, është i Kosovës, është i shqiptarëve që janë në Maqedoni në mbi 1/3. Është i shqiptarëve që jetojnë në Malin e Zi, është i shqiptarëve kudo që janë në diasporë dhe nuk mund të ndërmerrej ai veprim, ai atentat që i është bërë simboleve të kombit nga Edi Rama. Ne do ta kthejmë në identitet sheshin e Flamurit. Ne lulishten e famshme të sheshit të Flamurit, ku prehen eshtrat e themeluesit, babait të kombit Ismail Qemali, do ta shtojmë, do ta zbukurojmë duke vendosur monumentet e kryebashkiakëve të Vlorës nga viti 1912 apo 1910 deri në vitin 1939. Për kandidatin tjetër për deputet në listën e mbyllur të Partisë Demokratike, Dega Vlorë, Atir Doxha, pika më e fortë e kësaj partie është pikërisht programi elektoral. Program ky që në varësi të profesionit të kandidatëve, Hoxha thot se do të shpaloset edhe tek qytetarët. Duke përmendur disa prej risive të këtij programi, me në fokus banorët e Vlorës dhe rritjen e mirëqenies së tyre, Hoxha tregon se nëpërmjet këtij programi synohet ndryshimi i ekonomisë dhe jetesës së çdo qytetari, por edhe lehtësira për biznesin. Kemi një program i cili besoj siç jeni njohur edhe ju nëpërmjet mediave, po shpaloset pjesë. Jemi duke përgatitur një takim edhe ne këtu në qytetin e Vlorës për të bërë të mundur që secili prej kandidatëve sipas profesioneve të ketë një pjesë në shpalosjen e programit të përgjithshëm të Partisë Demokratike. Pjesët kryesore të tij janë ato të cilat ne do duhet që të propagandojmë, siç është minimumi etik, siç është rroga minimale 500 euro, siç është rroga mesatare 1200 euro, patjetër taksa e shesh që është një nga kuajt e betejës në cilin edhe Partia Demokratike në implementimin e qeverisjes së saj në vitet 2005-2013 e ka implementuar me sukses duke shtuar të ardhurat në buxhetin e shtetit dhe është një taksë e cila shton bazën e tatim paguesve dhe patjetër ul barën fiskale mbi qytetarët dhe biznesin. Kandidatja për deputete Alta Luci Azizi ka theksuar se synimi i Partisë Demokratike është të trokas në çdo derë të qytetarëve të Vlorës për të kërkuar besimin e tyre me votë, duke shpalosur sipas saj një program të qëndrueshëm i cili ofron më të mirën për qytetarët. Alta Luci Azizi garanton se nesër do të jetë zëri i çdo qytetari në Parlamentin e Shqipërisë, duke ngritur shqetësimet më të rëndësishme që ata kanë dhe njëkohësisht duke kërkuar për to zgjidhje. Do të kërkojnë çdo derë besimin tonë. Do të kërkasin të çdo derë e maj dhe e djathtë. Shpresojmë që ta marrin besimin e tyre dhe votën e tyre, sepse ne kemi çfarë të kërkojmë dhe kemi çfarë të japim atyre. Unë ju siguroj se nesër si përfaqësuese juaj në parlament do të jem gjithmonë në krahun tuaj, pa diskutuar dhe për problemet jetike që i diskutova edhe me drejtuesin e fushatës, zotin Agron Shara, që janë primare dhe do t'i them më përpara ato se gjërat e tjera,
siç janë ai sheshi që është tek përpara Gjashkacit dhe përpara Bashkisë, duhet bërë një zgjidhje pa diskutim. Kemi 2 lagje të ndara, qoftë lagjet e vjetra të Vlorës, qoftë Panaja, qoftë Karabashi, që kanë një ndarje dhe duket sikur janë shkëputur nga jeta e Vlorës, qoftë edhe për qarkullimin e përditshmërisë të urbanit, të cilat gati nuk jetë cek fare një nga lagjet themeltare të Vlorës, siç është Karabashi.